Të nderuar shikues, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Ju flasim nga studio e emisionit Argument Plus, cilin sonte ja kushtojmë kryesisht dhe vetëm futbollit, përkatësisht vendimit e fundit të FIFA-s që lejoi që Kosova të përfshihet me gjitha reprezentacionet e saj në përndeshje miqësore. Ky vendim u përkra pothuajse nga të gjithë dashamirët, trajnerët, ekspertët, futbollistët, tifozët e shumë të tjerë, duke pasur përjashtime të atyktueshme të njerëzve që nga mos di atyre, ndonjëherë quhet edhe këtë vendim jo gjithaq të rëndësishëm për futbollin e Kosovës. Pa marr parasysh këto kundërthënja apo divergjenca, një është e sigurt. Ky është hapi më i rëndësishëm që ka bërë ndonjëherë futbolli i Kosovës karshi ndërkombëtarës. Shqipër këtë Kosova dhe futbolli apo sporti i saj edhe këtë herë ishte në fokus të gjitha mediave anëkënd botës. Duke konsideruar si të rëndësishëm vendimin e FIFA-s, Në studio sonde kam të ftuar kryetarin e Federatës së Futbollit të Kosovës zotin Fadil Vogri. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se gjithë. Kam të ftuar edhe ministrin e Kulturës, Trinisë dhe Sportit zotin Memli Krasniqi. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Kam edhe një mysafir të veçantë, i cili nuk flet shumë për sportin, por sportin e adhuron. Madje ka fort dëshirë të flas me njëherë pas ndeshjes së Barcelona dhe Real Madridi. Analisti Halil Matoshi. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma juve dhe aty në që ndjek. Në linjë të drejtë për drejtë të ndëruar shikues, ko pas kohë nëpërmjet Skype-it do të kemi edhe përzgjedhësin e Kosovës zotin Albert Bunjaku, i cili po na pret në Suedi, atje ku aktualisht është duke jetuar dhe punuar. Por tani për të sikur kanë filluar të lashet, po i thurin njerëz edhe formacionin, po i thurin edhe shumë çka tjetër, ndoshta edhe do t'ja ndihmojnë, por mua më shumë ti sonte do të ndihmoj edhe kolegu Bajram Shala, i cili është me ne këtu në studio dhe do të jetë ai i cili për gjithë kohën do t'na tregoj më tërët çfarë thot publiku, çfarë thon opinionet e ndryshme lidhur me vendimin e FIFA-s. Por do të drejtohem kryetarit të Federatës së Futbollit të Kosovës zotit Fadil Vogri. Më intereson kështu intimisht të di nga kush morë turimin e parë për vendimin e FIFA-s. Po nëse nuk është sekret. Ndoshta është sekret edhe ndoshta nuk është, po vendimet kanë qenë të parreshtura. Normalisht pikësporin nga institucionet, mos të them, në sens edhe ministri është këtu, do on njëri i cili nga institucionet tona shtetërore, dhe mendoj që ato kanë qenë urimet e para, pastaj nga opinioni futbolldarës të Kosovës, si që cekët edhe ju në hyrjen e juaj, dashamirët të sportit, trajner, futbolist, ish futbolist, ish trajner, ish kryetor. Me një fjalë të gjithë. Me një fjalë të gjithë. Mirë, po mendoj që duket se më shumë të edhe i gëzuar ishte edhe kryeministri, që ju uroi tha legjendës së gjallë. Po sigurisht, doon unë. Kjo është një shehë, një indikacion se tani shteti qëndron prapa juve. Unë është e vërtetë edhe ne kemi cek në çdo prononcim tonë dhe në çdo bisedë, jo për të dhënë një konotacion tjetër. Mirë po, Ministria e Sportit kanë qenë gjithë pranë Federatës së Futbollit të Kosovës në të gjitha mënyrat dhe në të gjitha mundësitë e tyre që kanë pasur. Dhe posaçërisht, jo vetëm nuk flas vetëm për ndihmat dhe pështetjet financiare, mirë po edhe me resurse, domethënë një zor ministri pikërisht ka qenë disa takime me Muz Boshku. Mirë po edhe kur vjen domethënë një urim i tillë nga kryeministri, domthonë ajo është edhe e fiton edhe peshën edhe më të madhe. Zoti Vokri, në fakt ditën e premtë do të thotë me 10 ka qenë takimi i përbashkët i palës kosovare me serb dhe me ndërmjetësuesin FIFA, përkatësisht me kryetarin Sepp Blatter. A ditë u mor vendimi. Por disi keni qenë shtrënguar të jepni informacione dhe të mos zbuloni atë që e konfirmon ditën e hënë Këshilli Emergjent i FIFA-s. Pse mbashin, si thua, të ngujuara informacione, dhe për 2-3 ditë nuk ishim në informacione të këta? Jo, ato të ngujuara nuk kanë qenë asesin, do më informacionet që i kemi posë, a i ka qenë i takim tre palësh, dhe do më ajo është problem i tyre, se si e kanë... Pas marë vendimi atë ditë? Ju e keni ditur vendimin? Jo, jo, nuk e kem ditur na vendimin, na e kem ditur kërë e kem marrë letën, do më kërë është zërtove. Na ato tjirat, do më në të ashtë thëmet, më murë më vjenë shumë keqë, që disa mediumet tona pikresht i kanë marrë
lojmet nga mediumet serbe dhe ushty për ato më kanë brengos, sepse ne po themi që të hënën është e sigur që të të bijet vendimi, vetëm në këtë kemi qenë sigur. Dhe në diso normali kemi posë dhe diso indikacionet që nuk kanë qenë... Qka u tha në atë takim të përbashkët? Keni pasu kurzime, kam pasu kurzime pala serbe? Jo, na me polen serbe nuk kemi posë asë një kurzime, mund na kemi qenë të tuar nga prezidenti Blatter, dhe mua edhe sot me befasujnë disa individ të quaj ashtu diletant, sepse unë po them me plot kuptimin e fjole gjdo reprezentacion, gjdo shtet, i cili luën ndeshje misore, e lajmëron FIFA-n 2-3 javë për para, çak reprezentacioni i Gjermanisë i ka për 2 vjetë ndeshje të aranzhuara misore dhe i dërgon në FIFA. Dhe pastaj kinë se ne për me evitue si pas modalitetet të vjetra duhet të njëftojnë FIFA-n, pastaj FIFA me Serbin, ne nuk në intereson FIFA që ka bërë në antarët e sojtë të plëtë fëqishëm që janë. Na e kemë për obligim, sikur se dhe reprezentacionet tjera të lajmërojmë FIFA-n kundështorët që janë eventual që do të zhvillojmë ndeshje. Dhe mendoj që asë një herë, ju e dini edhe në takimet e mahershme të para fundit që kemi posur, na kemi qenë pjesëmorëse sepse kemi kërkuar diçka që është në kompetencë të FIFA-s. Sigurisht do të bisedojmë edhe për temat e tjera. Zoti Ministër, pyetje pa evitueshme. Fakt, si e përjeton, si të thuash, qeveria e Kosovës ose vetë Kosova, zhvillimin e ndeshjeve pas simboli me fusnotë? Çfarë do të thotë kjo për ju? E para punës, ajo që duhet me vlerësu është fakti që është një vendim tepër rëndësishëm. Vendimi cili është prit për kohë shumë gjatë, vendim që krijon mundësi për futbolin dhe futbolistët e Kosovës. Kjo është ajo që ne konsiderojmë më e rëndësishme. Është një hap në një proces i cili do të përfundoj dhe përfundimi do të jetë antarësimi i plot i Federatës Futbolit Kosovës edhe në UEFA dhe në FIFA. Kushtimet që janë vënë, apo të quajmë më sakt me terminologjinë e FIFA-s modalitetet, janë në autorizimin dhe diskrecionin e tyre. Dhe ne i kemi pranuar si tila, sepse kemi konsideru, duke më shtetë, po thëmë Federatën e Futbolit, kemi konsideru që ajo që është më e rëndësishme, është të thehet muri i izolimit, të krijohet mundësia për qenë pjesë gati e barabartë e botës. Qështja e fusnotës pastaj është diçka cila është vendosur në Bruxelles, është pranuar dhe është votuar nga Parlamenti Kosovës, dhe ajo që e bën paka shumë që ka qenë diskutabile, qështja e simboleve shtetërore, duhet ta përkujtojmë që nuk është krejtë e re. Kemi pasur një rast edhe në mëhershme në sportet të caktuara, kemi edhe disa sportet tani më në arenën ndërkombëtare, ku për t'ju dhënë mundësi sportistëve tonë, federatat caktuara e kanë pranuar modalitetet që t'jenë të barabarta në garat ndërkombëtare dhe që të përfaqësohen tazëm me flamurit të federatave caktuara. Dua t'ju rekujtoj që ne kemi kërku për shembull në vitin 2002, për lojrat, në vitin 2012, për lojrat olimpike në Londër, në Komitetin Olimpik Ndërkombëtar që Majlinda Kelmendi, dhe cila ishte kualifikuar, të lejohi mundësia që të garante pikërisht si një atlete e pavarur me flamurin olimpik. Dhe gjithë në kanë mështetë në këtë kërkes. Për fatë keq, kjo kërkes nuk u miratua nga Komiteti Olimpik Ndërkombëtar, u këthy një përgjigje pikërisht prej tyre që Majlinda do duhet garante për shtetin shqiptar, me qenë se në një periull caktuar kishte garuar për ta në garat e nivellit evropian, dhe mendoj që tash është thjesht marrje me, jo me substancën, por me detajet. Nuk po them që është detaj në kuptimin formal për përfaqësimin, por zgjedhja tjetër është vazhdohet me izolimin. Ne sot për sot nuk kemi në gjendje që ta imponojmë krejt dëshirën dhe vullnetin tonë. Ajo që ne kemi bërë dhe duhet ta rikujtojmë për njerëzit që mund të kenë haruar ose nuk e dinë, është fakti që pas një pune të jashtëzakonshme që është bërë, që është udhëheqë prej Federatës Futbollit Kosovës dhe kryetarit vokre që është të prezent, është arritur që në majtë vitit 2012 të lejuhën formalisht ndeshjet miqësore ndërkombëtare.
Duke prit që modalitetet vendosen. Me 18 dhjetor 2012 janë vendos modalitetet. Modalitetet kanë qenë jashtëzakonisht këqija. Dy për ja përmendit cilat ne absolutisht kemi qenë kategorikë që mos t'i pranojmë, me para ka qenë që Federata e Futbollit Kosovës të kërkoj autorizim për Federatës Futbollit Sërbis për me zhvillun këto ndeshje, një, dhe dyta, nuk janë leju kategoritë seniore, reprezentacioni A që zhvillojnë ndeshje. Për ne ka qenë e qartë, si për Federatën, si për institucionet e shtetit, që këto janë papranushme, dhe bile dhe kryeministri tha që i ka shkru një letër se platerit, kryetarit FIFA-s, dhe i është përgjigjë në të letër. Dhe letra e kryeministrit, në frymën e letrës që dhe zoti Vogri ka dërgu zotit Blatter, ka qenë që ne nuk i pranojmë të modalitetet dhe kërkojmë të i rishqyrtoni edhe një herë. Êshtë pastaj efekt kjo rezultat i rishqyrtimit. Dua të themë dhe diqka, dhe më nështë edhe do të trajtojmë gjatë emisionit, pozicionin e Federatës Sërbe. Vetëm 2-3 ditë pas takimit të kaluar në tetor mes dy kryetarëve të federatave dhe zotit Blatter, ata janë deklaruar zyrtarisht dhe publikisht që nuk pranojnë as zhvillimin e ndeshjeve miqësore ndërkombëtare. Asnjë kategori, asnjë klub, asnjë asgjë tjetër. Do të thotë kjo është absolutisht kundër vullnetit të tyre. Ata nuk në asnjë rast nuk janë pajtuar me këtë. Kjo ka qenë thjesht po e quaj. Në fund, një vendim i FIFA-s, në diskrecionin dhe autoritetin e vetë, për të kriju mundësi, si shta vetë zoti Blatter, për zhvillimin e futbolit, dhe unë mendoj që ne duhet të jemi të knaqur, nuk po them që zgjidhja ideale, e kam thënë në deklaratën time, është një zgjidhje e pranueshme në këtë fazë, kalimtare, dhe ne kemi bindjen që krijimi kësaj hapsine, kësaj mundësie, përveç që do t'i mundësoj Kosovës ta dëshmoj talentin e vetë, cilësin e vetë në futbol, t'i krijoj hapsirë për të undi gati e barabartë me botën. Do t'jetë edhe një hapsin e një mundësi për t'a vazhdu lobimin, sepse ky vendim nuk e përjashton në asnjë mundësi, në asnjë moment, lobimin dhe vazhdimin e kërkesës të legjshme shumë drejt Federatës Futbollit për të bërë anëtare drejt. Do të thotë kjo do të jetë ndihmës. Ajo që tash duhet të përqendrohemi padyshim është zhvillimi i ndeshjeve. Dhe ne do ta mbështesim si në çdo hap tjetër Federatën e Futbollit edhe në këtë drejtë. Mirë. Zotë Alin, pashmangë që më shtani pyetja rrjedh vetvetiu, del logjikisht, ishte ky vendim më shumë politik apo sportiv apo anëjetës? Si duhet vlerësuar këtë? Po tash unë po mendoj se mbi gjitha është vendim i një drejtësie. Sepse edhe vendimi për pavarësinë e Kosovës do thotë mas pari ka qenë një vendim i një të drejtë, për me jetu një popullin lirë, pasaj ka qenë vendim ekskluzivisht politik. Edhe vendimi i FIFA-s, do më onë këtë rast që Kosovës të mundësohet të luaj, do thotë, miqësore, friendly, që po shkruhme atje, me kontare tjera, është një vendim, para se gjithash për medalj, që shtanë edhe Zoti Vokri dhe Zoti Ministrë këtu, për me thy izolimin, me qenë një dejer, e cila praktikisht mund të hapë edhe dyre tjera të matu tjeshme, sepse nuk është fundi, po është tek fillimi, sepse mos harrojmë edhe një fakt tjetër se Kosova mas lirisë saj, 99-ën ka jetu pa pavarësi të shpallur pothuajse 9 vjet, dhe kemi pas durim edhe në erva me e prit momentin e duhur, sepse ne nuk jemi të izoluar, nuk jemi të vetmit në këtë rajon edhe në këtë glob, në këtë bot, mirë po janë disa agjenda ndërkombëtare, cilave ne ju thjesht ndaj cilave ne kemi detyrime, që është për shembull në këtë rast Bashkimi Evropian edhe struktura tjera, mos flas, madje edhe deri në OKB. Problemi që ndonë se gjithmonë, me gjitha shtetë të reja, kjo procedurë ka qenë pothuajse e ngjashme. Ne një pas i statutit të UEFA-s e precizon që për me qenë antare e regull duhet të jesh shteti pranum nga komunitetin ndërkombëtar përkatësisht antare e OKB-ve. Problemi është se afirmimi i shtetit Kosovës... Se bëhet këndërturje?
Pse bëhet kjo ndërthurje për shembull e organizmave sportive me organizma politik? Kur thuhet kudo se edhe karta olimpike dhe që të gjithat po, e përjashtojnë involvimin e politikës në sport. Ama në fakt të institucionet po ndodhin. Edhe gjuha me cilën sonte po shkëmbej mendimi është politik. Do thotë edhe gjithçka në esencë në thelb është edhe politik, është edhe kulturë, është edhe sport, është lojë mbi të gjitha. Gjithçka është lojë, edhe politika madje mund të themi në kuptimin filozofik që është një lloj loje, edhe lufta është lojë. Vetë në luftë është investimi total, lojë është investimi me poena, kush po shënon më shumë. Golla ose poena, thjesht. Kështu që po du me thonë që Kosovës tash, shtetit Kosovës i duhet një lobim i fuqishëm edhe me aleatet tonë, që dihen, edhe me gjithë të tjerët, me gjithë njerëz të vullnetit mirë, me gjitha organizatat ndërkombëtare rajonale edhe mbi rajonale, që të afirmohet shtetësia Kosovës në OKB. Sepse OKB-ja praktikisht është fatkeqësisht në mund antë struktura e vetme e cila i ko një do regullat lojës. Pa të është problematike, me qenëse, edhe në këtë rast ka përjashtime, Zoti Vokë është marë shumë gjatë me këtë punë, bile ka qëndu një legendare që shka qenë në numër 9 në terenet e Prishtinës viteve 80-90, po du me thonë se ka përjashtime sepse në FIFA, për shembull, janë edhe disa shtete cilat objektivisht nuk janë plotësisht sovrane për nga sovranitetit të jashtëm. Për shembull, që është Palestina, se është për publikun më njërë, por janë edhe disa tjera, për shembull, që unë i kam të shku me shtu veç me ditë, është antare FIFA, për shembull, US Virgin Islands, për shembull, është Anguilla, do ishu i janë atje dikun, Amerikan Samoa, për shembull, është Myanmar, që është një shtetë, po thuj se që është palë mas Kosovës, shteti i fundit. A dhe ajo është e pranumë në FIFA? Myanmar. Myanmar është Burma, është... Po, ata e thirën vetën Myanmar, dikur që e thirë Burma. është Aruba, është Hong Kongu, që tash është ju ka këthy sovraniteti Kinës, që shedim, edhe është Velsi, për shambull, që është antarë e oke bere. Në këtë situatë, do të thëtë duhet që lobingu edhe puna, e pandalshme të vazhdoj me gjithë sportdashësit, sepse nuk besoj që mund të ketë në këtë globë një rasht pa drejtë që një gjeneratet tonë, një popullit, një shoqërinje, t'ia mohoj lojën, mbi të gjitha, t'ia mohoj morrit me sport. Zoti Vogri, tani ky vendim i FIFA-s, çka i sjell Kosovës? Në fakt, sa i hap dyrt, atë që tha edhe ministri se e tha bile me shumë entuziazm se do të pranohet edhe në FIFA dhe në UEFA. Po, çka mund të pasojë tani? Pikë sfori do të shkoja kronologjikisht në 6 muajt e fundit nuk ka asnjë komitet i ekzekutiv i FIFA-s që nuk është trajtuar çështja e Kosovës. Dhe kulminimi i gjithë atyre komitetit ekzekutiv, pavarësisht që në disa raste se cilëku edhe ministri kanë qenë të defavorshme ato për vendimin e modalitetit papranueshme që ne kemi bërë. Gjithatë është bisedu për votën. Absolutisht, 6 muajt e fundit në çdo komitet ekzekutiv është diskutuar dhe trajtuar. Se është folë edhe në majtë 2012, se në 10 orë 2012, një vjetë të so. Edhe tash unë prapo thëm, kulminimi është me qenë se gjitha mediat botërore kanë qenë gala topin e artë. Monon impaktin e porë, me njëherë pas publikimit të vendimit të FIFA-s. Gjitha mediat botërore, monon që janë superfuqi në botën e sportit, po edhe për te i sportit, gjitha titujt kanë qenë fitoj Ronaldo dhe fitoj Kosova. Ajo është për neve, është diçka... Ka qenë një ngjarje se si përputhet, ha? Fenomenale, po mendoj në impaktin... Po, Ronaldo që ka përdojë për reklamë për Kosova. Po, absolut, do mund... Ajo do mund ka qenë me të vërtet një impakt publicitor i papor. Mirë po tash, unë mendoj cilat janë... Do më thonë, tani numri 13 nuk në ato litere shtjetë për Kosova. Jo, unë e vetëm po them kështu, tash vendimi, pas vendimit, do më thonë ku është esenca e krejt këti vendimi, ku ne duhet të përfitojmë nga këj vendim, është pikëspori që ne
nëse arrim të zhvillojmë ndeshje të mjaftueshme, jo vetëm këtu, po sasisht për vetë... Ju obligoni edhe jashtë me luta, po jo? Po, absolut, po. Unë po them vetëm ndeshje e por, që duhet jetë ma shumë edhe simbolike, dhe non, interesimi i medjave... Të partë në paracit të ishu të farohet, lunë, kluaj një. Jem paracit, po mirë nga do të shikuem. Po, shumë interesant. Po, pamvarsisht, sigurisht që duhet gjemë, tash edhe ne nuk jemi ndo një faktor, që me duhet të mendua që kejtë bota duhet të cilët e pak nesh, po dhe të gjemë një rival atraktiv, një kundërshtor atraktiv, dhe unë për atë për them, vetë ndeshje e po, i zhvillimin, përmërsisht që është misore, dhe unë, gjitha mediumet bëtërur janë të interesume kur të zhvillojmë ndeshjen e po, edhe aty në ta janë të ashtë edhe kurios, qka do të bëhet dhe me lejto. Ikem pak fritemës, do me thonë, ajo hapi parë që thamë qka do të mund të pasoj, sepse u përmendën edhe fusnotat, edhe simbolet dhe tira dhe keni deklaru sa ato shumë shpetë edhe u dhe të heqë. Nuk do të diskutoj biliti kushtë për ato. Unë vetëm po them, dhe onë, kjo është vendemi cili ka qenë provizor, dhe na është premtuar se ato, sepse është e pakuptim, vetë prezidenti Blatter, ka thonë. Dhe tash unë nuk e di sot të zjasë në njërë kohore, mirë po ato do të kthejen sigurisht dhe ne do të zhvilloj me simbole, edhe me flamore edhe me hymë. E përmende, zotin Blatter, si është e mundshme që në kratët për shamu ka një farë mlefi dhe shkrujnë, bile jutar një listë shkrujnë një artikull më jaftë interesant të thu se ajo është kundër Kosovës. Shure, se spekulohet kësi? Jo, ati spekulohet, mund të spekulohet, unë dëmon mund të jem me qenë se kam qenë prezent dhe nga është komunikuar arsyja. Për arsyja, për qarë arsyja është kemi kufizime me shtetë i Jugoslavisë. Arsyja e vetme, që nga është thonë dhe në takim nga vetë prezidenti Blatter, është të rosti i lojtorit Shimonic, me qovë se i kujturët. Në më thonë frika për ndoni shpërthimi, huliganizme, po jo e dine rostin me basis... Pankartat ndryshme, torejtjes nacionaliste. Pasis Londës, kur aji ka bërthirje në mënyrë nacionaliste. Që u trajtu që? Po që, jo, trajtu dhe ajo është trajtu, se i ka morë dhe të ndeshje, ka humbur kampionatin për drurë. Që tjetë pjesë marës. Dhe pas asoj ndeshje, atër friga e zyrtarëve të FIFA-s e vetë prezidentit Blatter ka qenë që të mirët një farë preventive, që në qovë se edhe zhvillohen ndeshje me Kroacinë dhe me shtetë tjera, huliganizmi që të parandaluat në këtë mënyrë. Tarin, zotë i minister, ku bje bara ma e madhe? Po flasin tash se shumë shpet do të zhvillohet ndeshje e parë. Data e parë e FIFA-s është 5 mars e është dje, jo nesër për ne, sepse jemi shumë vonë me infrastrukturë, po bje barra të ju apo të federatë, që të sigurohet një stadion për shumë. E para punës, besoj që nuk gabojnë nëse them që barën, nëse e qunë kushtimisht për gjdo gjë, ne e kemi barë të bashkë. Dhe menoj që një prej arsyjeve, po e qunë kushtimisht më stinglën jo modeste, të suksesit, jo vetëm në këtë rast, po edhe të arriturave tjera në futbol në të tre vite, ka qenë se kemi funksionuar, do më thonë, në mënyrë jashtëzakonisht koherente. Dhe pa dyshim që bara do tjetë e përbashkë, por që ne do të vazhdojmë të mbështesim Federatën e Futbolit dhe të trajtojmë prioritet kërkesat e tyre. Infrastruktura vazhdojnë me qenë sfidë. Infrastruktura do të mbetet sfidë edhe për shumë vite. Dhe këtë duhet të themi tërëqë, sepse kjo është e vërteta. Ne kemi një gjendje shumë tronë në infrastrukturën sportive, veçanërisht futbolistike, dhe unë menoj që duhet me këthy kujtesën që ndoshta për herë të parë, spaku pas luftës, ne në dy vitet e fundit si ministri kemi investu në renovimin e stadiumeve ekzistuese në Kosovë. Pa dyshim që nevojat e në shumë atë mëdha, sepse ne jemi mundu që t'i trajtojmë emergjensat në 10 stadiume, dhe po ashtu në stadiumin e Prishtinës që është investuar edhe më herët nga ona e Ministrisë dhe në stadiumin e Mitrovicës, stadiumin Olimpik Ademi Jashari, ku është bënë një investim më substancial i cili do duhet ishte i përfunduar para përfundimit vitit të kalumë, por që unë besoj do të përfundoj pak të informatat nga administrata e ministris janë nga vizita e sëtme që unë i kam kërku të bojnë sot në vizit teknike. E ju këni reagu edhe këto ditë, që nuk këni gjitha që i knaqën me... Absolutisht, në përgjithsis jam i knaqën, dhe po presim që duke shpresu që nuk prishet moti shumë,
të përfund të bëhen edhe ato pozicionet përfundimtare të vendosjes karrigeve kështu me radhë. Pastaj ne kemi mbështetur Federatën e Futbollit edhe tek donacionet që kanë marrë nga Federata Suedeze, e stadiumit të Nacional Rasunda, dhe gjitha ato pajisje janë në Kosovë. Edhe karrigat, edhe reflektorët, edhe semaforat, edhe sistemi zërimit, edhe gjithfarë opinionet. Jam falni, unë e di që ato pajisje janë përdorshme dhe janë të magazinume ku ka vendosë Federata. Kërkesa jonë edhe memorandumi ka qenë që dy komunat Përkatëse, Prishtina dhe Mitrovica të marrin përsi për investimin teknik të montimit të azomi karriga në Prishtinë dhe i pajisjev tjera në Mitrovicë, dhe kryetarët tash janë rund të komunat, në të dy komunat, por besoj që ato janë vendime nga jo që unë jam informum të dy shkryetarë kanë marrë vendime që kjo të bëhet, dhe unë besoj që tash jemi në fazë pak ma emergjente dhe do duhet që dy kryetarët aktual ta përshpejtojnë këtë procedurë, dhe unë jam i sigur që të dy këto stadiume kam potencialin për me qeni koqirë të ndeshëve ndërkëmtare. Një digresion të shkurt. Para pak javësh kam qenë në samitin e ministrave të sportit në Doha, në Katar, ku kanë qenë në 10 ministrat vende ndryshme të botës, dhe një pjesa dërmuese e tyre kanë ankesa për infrastrukturën. Unë e kam ditë, por aty kam mësuar dhe detajet që shumë për këtyre vendeve që në shtetet fuqishme besatet më dha, kanë infrastrukturën besojnë e zhjo më ketë se na. Dhe zhvillojnë ndeshje ndërkëmtare, janë antarë të federata ndërkëmtare, ju e përmenë të ishujt Faro, e ka një stadium me një 600 ulëse, ose 800 në shtaj, ka vetëm një tribun, ofër detit, ose vende të cilat me të vërtet nuk kanë e farë infrastrukture. Kjo nuk është arsuetim, me thonë që adin jemi mirë, nuk jemi mirë. Por nuk jemi maskeqin botë. Me gjithë atë, me 5 mars mund të ndodhë që... Njerëzit e pa informum, janë japin zakonisht deklarata absolutiste. Kur gjithë, a jo po. Ne nuk i kemi punë mirë me infrastrukturë, por nuk kemi të pa mundshme me zhvillu ndeshje mitësore. Dhe unë besoj që Federata Futbolit mundet me e vendosë pas që të bënë me siguri edhe një vlerësim teknik të këtyre dy stadiumeve, të Prishtinës dhe Mitrovicës, se ku do të mund zhvillohet. Dhe ne, po ashtu, njemi të gatshëm që këtë periud shkurt, pa dyshim, të ndërmore dhe masat eventualet nevojshme shtesë për të adresu detajet e nevojshme për me e qenë sa më mirë. Më lejo edhe 3-4 qështje në shta që unë ngritën edhe nga bashkëbisedusit, shumë shkurtimisht. Qështja e konspiracionit për Blatterin është besoj shumë e pasakt. Neve në takon që të themi se Zoti Blatter është treguar si një mik i madhë i Kosovës. Me një rejtje, ka shtë madhë të se Blatterit përkthejt në gjurë shqipe dhe jepet në përmedja shqiptare. Dhe jo që është vetë mik i Kosovës, po është tregu si për një meni dashamiri futbolit, si që i takon, po që i kushtimisht kërëplakut futbolit të ndërkomtar. Dhe ndalesa për zhvillimin e ndeshjeve me shtetet, apo me ekipet dhe reprezentacionet e shtetet të Jugoslavisë, si shtu dhe në marveshë është e përkëshme. Do të dere në njoftimin e ardhshëm. Dhe kënë njoftim e ardhshëm mund të ndodhë në një nga mledhet e ardhshme qoftë të Komitetit Emergjenca, ose edhe të Komitetit Ekzekutiv që mund të ndodhë prej mledhet e ardhshme që matë në mars, e ndoshta dhe pas një periullë dhe matë gjatë. Përsoj përket që është që se flamujve, ma merë mendja që nëse FIFA ne e kanë të bunë një ndalesë, që ne zyrtaresht mos dalim me flamur kur të fillon ndeshja, ose kur të jipet transmitimi në vendet ndryshme botërore të mos vendoset flamur i Kosovës, nas kush nuk mundet me ndalu asë një njeri që të vinë tribuna me flamur i Kosovës, dhe unë besoj që me flamur i Kosovës e me flamur i Kombëtar e me qëfare dojnë mundën me ardhë edhe me bo besoj një festim, sepse ne me 5 mars, shpresoj që do të zhvillojmë ndeshje në Kosovë, ajo është prioritare. Por më e rëndësishme se gjitha është me zhvillu ndeshjen, jo me kënd edhe ku. Dhe më e rëndësishme është që gjitha të bartë i flamur me vete, gjitha të ajtë të mërë një për vete. Me flamuj dhe më e rëndësishme është që ta kemi një fest. Për neve është fest, hera e parë kemi me zhvillu një ndeshje të sankcionu me ndërkomtarisht, një ndeshje ku kemi me një vetën mirë që si shtetë kemi mu përfacu, një ndeshje ku askush mundet me nëndalu neve,
edhe shikuesve me undi të barabartë. Kjo është ajo mundësi e madhe e cila krijon një satisfaksion moral njerëzve tonë që me të gjitha të kanë shumë probleme dhe sfida të tjera. Dhe futbolli e ka atë fuqi që mos në shtasë ministri i sportit nuk më takon me thonë, po është e vërtet që gati asnjë sport tjetër nuk ka atë fuqi që ka futbolli për me mobilizuar edhe për të mirë njerëzit. Dhe një sqarim ndoshta për shikuesit çështja e shteteve antareve, federatave antare prej vendeve që janë shtete. Ka diçka që thirrët antar historik. Dhe antar historik edhe në Komitetin Olimpik, edhe në Federatën e Futbollit dhe në federata të tjera, ka që janë pranuar territore ose ish koloni ose njësi federale të shteteve caktuara para ndryshimit të statuteve. Në rastin e futbollit, ta zëm për të pranuar në FIFA, bëhet kërkesa për antarësim në FIFA, por kushti është që ti jesh antar i federatës i asociacionit kontinental, konfederatës këtë rast evropiane. Dhe konfederata evropiane ka autonomi në rregullat e veta. Këtu UEFA thotë që duhet t'jesh të vish nga një shtet që është antar i UKB-s. Në konfederata të tjera si Nazi, për shembull, në rasti Palestinës nuk ekziston kjo klauzull, apo edhe në Oqeani apo në Amerika, siç thuhet për të dy Amerikat. Tani as UEFA se ka pas që ta përkujtojmë këtë klauzull. Kjo klauzull është politike, pa dyshim, është bërë tek pas vitit 2000 dhe ekskluzivisht për ta bloku antarësimin e Gjibraltarit, të cilë kanë aplikun vitin 1999 dhe reagimi i Spanjës, i mbështetur nga pikërisht Serbia dhe Rusia, ka sjellë deri tek ndryshimi i statutit të UEFA-s për ta përfshirë këtë çështje. Dhe është një fat i keq në rastin tonë, meqense ne kemi apliku, federata ka apliku, tek në vitin 2008, normalisht pas pavarësimit vendit, kur kjo klauzol ka qenë fuqi. Tani për tani, nëse diçka tjetër nuk ndronë në ndërkohë, dy mundësit reale, formale, për të ndodhë një antarësim, i plot është ose pranimi i shtetit Kosovës si antare e organizatës Kombeve Bashkuara, ose ndryshimi i statutit të UEFA-s që të hiqet kjo klauzol që absolutisht është e pa drejtë. Do të bëhet në impresion që të hiqet edhe i regullë. Por, letra shkruen për mund të ndryshu. Fuqia, ajo që flitet për shkruen e për media të ndryshme, qoftë të servis, qoftë të Kroacisë, ose të medjave të jo shqip folëse, jo të rajonit këtu, rrjeve dhe një konstatim që mu duki shumë interesant. Për shkruen, ndërshë të tani, këtu dhe të bëhet një fokusim i njerëzve që kur Kosova shpalli pavarësi, po thuaj se në Beograd askush nuk imaginon të se dikush do të hynë në qeverin Thaçi ose në kuvend ose ku do të jetër. U thanë se nuk do të ketë serb që do të mund të plotësojnë ose të jenë antarëtje. Tani, këtu tash fillojnë komente. A thu cili serb do të jetë i parë që do të luajë për reprezentacionin e Kosovës? Është e mundshme kjo? Po. Si shkon kjo? Si lëvizim? Do të thonë Kosova është shtet qytetar. Sepse tani edhe veri u është integru. Absolutisht është e mundshme, unë më qenë se i përkasin gjenerate më të vjetër, një gjenerate në Fadilit e tutje, nuk i një gjenerate të reja. Fatkeqësisht, po thonë, se s'ka mundësi, se ku ta dihune që të përcjell gjitha ligat, qka po di, po problemi është që një serb i Kosovës, shtetas i Kosovës, absolutisht është i mërsaotën, bile do të lunë të, do të qënë të pesh një manshin e shtetit të Kosovës, kështu që nështë këtu edhe këtu organizatat që meren me sport, këto komiteti olimpike tjera, po edhe vetë ministria e kulturës e rinjësë dhe sportëve, dëdoj që tjetë shumë ma hapër dhe t'ju boj oferët nështa futbolistëve që janë me origjinë nga Kosovë ose që luin në ligat, në ekipet e mëdha të Evropës, pse jo, gjithë ata cilët e kanë drejtën me origjinë, e fitojnë drejtën me qenë shtetas barabartë Kosovës dhe do t'jenë më pritun në stadiumin e Kombëtarës Kosovës edhe nga plisat, sepse Kombëtarja Handës i ka ata fonsat të vetë. Po që zitë janë, vetën edhe andë dhe këtë. Jo, po du me thonë që kjo du me thonë është një qështje që asë nuk duhet diskutohet, por asy se ne shtetin e kemi ndërtu, e kemi shpallë për tëtë me garantësat
fuqishme ndaj bashkisë ndërkombëtare që do të trajtohet secili kosovar do thotë do të jetë i barabartë jo vetëm para ligjit, po në gjitha aspektet e jetës dhe kjo na bën na i shton neve do vlera të reja që si ka çdo kush dhe prandaj ne Kosova do thotë duhet të investojmë këto vlera pa asnjë mendyshje sepse në këtë rast ne kemi një shans, një adot fuqishëm duhet që të angrisim imazhin vendit tonë. Ne, për shembull, imazhin e Kosovës e kam bërë edhe një futbolist që është me origjinë nga Kosova, po që luan për një kombëtare të tuaj që është Gjordan Shaqiri, për shembull, Vembli, ju e dini, e ka shpalos krovas flamurit zvicran dhe flamurin e Kosovës, që tash e pas një historie në shtyp që atë çepjen e dy flamurive e kishë bën nana e tij, bravo i qoftë. Sepse unë e menoj që ai e ka bo reklamën më të fuqishme se sa reklamat që për shembull qeveria ku participon zoti Krasnici që ka dhënë miliona me jung evropian se me reklama sa qenë ku ta dijune, ajo ka qenë reklama që jo vetëm Vembli që kanë qenë vetë 100.000 shikues, të mirë mi vesh, po ndoshta 10 ose 100 miliona njerëz e kanë pa qatë imazh. Do të thotë që imazhi ndikon fuqishëm ne me ardhon njerëz e informatën e parë se kush është që ky shtet, çka është, cilat janë ndonda, cila është e ardhmja që ti vendi. Kështu që sa i përket pyetjes suaj agim, unë mendoj se bile komiteti po mendoj kjo lidhja futbollit a çfarë thoj do duaj federata futbollit që më anisë me hulumtu kryetar e kanë në kryetarin po më anisë me hulumtu talentet edhe njerëzit e Kosovës që kudo qofshin që luajnë ata kur arsyesë se sot fundi funit është i këtu i kanë veç edhe kët edhe e mbarova po fundi futbolli është mbi gjithta për mua është sport loj po është edhe art është edhe industrinë në kushtet e sotshme. Është, ju e dini për shumë në ligën, në Superligën e Shqipnisë, sot ishin, si pas dhonave që të fresa që i mërë, 15 futbolistë sërë. Dhe ata ku gjus pe pengon gjysa ekipeve shqiptare i kanë kuqezi fanelat e me Shqipunja, me Hymna, me Kutadune, ata ku gjus pe pengon me shku me lujt në Republikën e Shqipnisë. Ju në te kalu, ju lutëm këto që është tashmo dhe shqyë zotit që edhe Balkoni, Evropë e lutë në dore përkatsisht, po i te kalon këto situata. Sepse konfuzioni... Nuk ka nacionalizm sport, apo ka nacionalizm sport? Qoshtë e vërteta nuk do duaj me pos, por ka, edhe fatkesisht që nacionalizm në sport ka vetëm në Evropën një lindurë. Kurse, në vendet e zhvillume ka rivalitet fuqishëm, por aty nuk shprejhet në i patriotizm, në i nacionalizm, por shprejhet një rivalitet, i që anglezë sidomos e kanë shumë shpesh edhe njërë ekscesive e shprejhin, po është jetë aty në, është cili jetë sërë i ty në të falë. Që me ndërlidh me këtë, po flosim... Do të fillojmë edhe ne të lujmë, sepse në lidhje do të kemi drejtë për drejtë. Vetëm dy fjali, shtetet më të sukseshme në është asot në futbolin evropian, pa dyshim që i kanë në përfaqësuset e tyre shtetas të vendem ndryshme. Zvicrat që për neve është pak ma e afert, për që se kemi diso lojtorë nga Kosova edhe Shqiptorë gjithë. Në 11 që në vetë i konja 2 Zvicran ndërso, për vlenë me përmenda jo që Kosova është me ndërtet shtetë qytetarit i qytetarëve të vetë. Dhe edhe në Federatën e Futbolit një nga nëngrytarët i përketet një sërve. Ndërso, unë Halili thajem pak ma i vjetër, jem pak ma i ri, për kom pas fatin me i po ndeshjet e Prishtinës si thmi, me qenë se më ka morë baba me vete me këshirë Prishtinën në kone vetarë, edhe Prishtina ka qenë i pa reprezentacioni Kosovës në kone mërani kështë Jugoslavisë. Ne kem posë gjithë i dollë Fadil Vukrën, po së mujme ndo Fadil Vukrën pej Muricit dhe pej Batrovicit, kështu që s'ka posë problem atëherë, dhe besoj që s'ka me posë problem asë tamë. Gjithë më një jenë shumë rezultatet. Fadil është si, dëmohon, i gjallë, dëmohon, edhe ka qenë fush aty, e ka pazon Batovici një gol me Gërshon një herë që u patë kallë stadiumit për shtimë, sa? Nuk e gol i parë ka qenë. Njënëm këtu temat veriut për shemë, na kemë sot një kërkesën nga një trenerë i portira që është atje në pjesën verjohet, që ka shprej dëshiren mu pas votimet që jënë bëhë atje në veri, sot ka shprej dëshiren mu kyqë dhe për mes një mikut
Më ka dërgu dhe në gjendin njështë. Edhe Krasici që lu një vendos, kështu që fatili mundet me dhejë. Mësë është ty, Petr Lallë, Bashtia. A ka dollë, të së këmë një. Unë e këmë bo një vendos. Në Bashtia ka kuazu. Êshtë tani një koncentrim tjetër, diku. Bët një përcentrim të një njeri i veçantëni. Aji cili ka tani, ka njësu ta të ndi në supet i ti barën e randë që është selektorë. Seleksionu që i reputacionit Kosovës është majë sukses me nuk ka lujtë asë një ndeshe, për nuk ka asë një humbi, a? Dhe tash fillojnë atinë atinë t'i lindin problemet. Dhe më duke të bërëm është e gatshme gjithë shka që të flasim me Albert Bunjakun. Besoj qaj për në të gjënë, Zoti Bunjaku? Po, në të gjëj. Atëherë, nëse më lejona Agimi pyetjen e parë të dëshiroj ta bëj unë për ju. Me qenë se Agimi e pyeti kryetarin Vokri se prej kujt ka marrë urimin e parë, unë dëshiroj të bëj një pyetje ty se prej kujt ke marrë konfirmimin e parë. Flasim për ekipin, flasim për futbollistët. Cili prej futbollistëve vërtetëse ka telefonuar i pari dhe të ka konfirmuar se do të jetë pjesë e ushtrisë tënde në rrugtimin që nis tash? Ka qenë Anel Rashkaj. Anel Rashkaj, kapiteni. Bien mirë. Tani, Zoti Bunjaku, ka nisur thurin, audienca edhe përbërjen se si do të duket, se cila do tjetë Kosova, bëndeshin e parë misore, etë tjera, etë tjera. Në fakt, cilat janë preokupimet tuja parësore, tani të këto ditve, sepse me thea sot në telefon se shumë shpejt do të shkon të kontrolosh disa futbolistë që luen në për ligat të ndryshme. Sëpare, agim, shëzër asin që të përshëndet ministrën, zote membri kërësin që dhe falendore për kontributin e ti, për sport e eventi për futbol. Po është falendore edhe kryetarin në federatës Adil Vokri, që le të bërët pa mundshme të mundshme. Si dhe në fund, dhe dëshërë të falendore edhe përshëndes edhe e zote në Halil Matoshi. Më të gjonë? Po, falendere. Për fatë mirë, kem pasur për këto 4-5 vite, kem pasur mundësi që të punoj me organizim të brendshëm, dhe duke falendruar kësaj, kem punuar me grupmosha të reja, përqendrimi jonë ka qenë jo rastisht më shumë të grupmosha të reja, që dhe të përcjela letara apo seleksionime letara në për Evropë. Kjo në ka dhe një njohje shumë të mirë se ku gjindën të letarë dhe në qëfar kvalitetit gjindën, që sot për fatë mirë mund të shfizoj ma shpetë dhe është kryu në rjetë komunikimi. A ka përpjekje, tani do tjetë në fakt të ju gjithë bara që ju të gjeni i rivalin apo duhet të gjej federata? Kush e ka ma letë të gjej rivalin e parë, sepse ndeshja parë pritë me kërshërin më të madhe se kush do të luaj, kush do të vjenë Kosovë për të luaj të? Jo, mendoj që kemë të gjithë të veprimet i kemë të harmonizuara. Nuk është ndoshta shumë rëndësi, ashtu si që u cekë edhe në studio, nuk është shumë rëndësi kush do tjetë kundështari, por për neve është shumë rëndësishme që me të vërtet kemi kontinuitet lojve dhe që të shfrytëzojmë këto loj, sa më shumë për aspekte sportive. Ma jem të pregaditur në dhe ma herët zbashku me shtabin teknik, kem para pregaditur më dhe që gjithë ato datat UEFA-s, FIFA-s kem qenë pregaditur që nëse ndodhen loj, të shfrytëzojmë. Ne kem luajtur 4 loja gem, edhe ato 4 loj nuk kom qesë me unë nga se kem su shumë prej aty në lojve. Kështu që e kem një vëndje. Harroa me kësa maksin, e harroa ndeshën me kësa maksin. Jo, edhe me Shqipërinë e kem. Aty me ndojë se ishin qelurat e parë të reprezentacionit Kosovës. Definitivisht. Asë njërë nuk dëshëroj që të harroj ato 4 loj, se kanë qenë një mësim shumë i mirë, edhe ka qenë, do më thonë, një kohë, si për mu selektorë dhe për shtabin teknik, mirë për edhe për lojtarët, që ta kuptojmë realitetin e Kosovës dhe gjitha ato pengesat cilat në kam pritë dhe në presin, normalisht. Halil, që kështë për pasur dëshirë të pjusësh selektorin? Tani, fillojnë, gjitho ku që ka brengë në vetë dhe pytja e parë është si do duke reprezentacioni, po tani është fillimi. Pytja e parë se cilit njeri që shetë televizionin, futbol në televizor, do të ishte cili do t'jetë një mletë që aporë e Kosovës, mirë, po jo, unë dhe është ta pyë zotin Bunjaku se andijen ciklet që tashmo është selektori një komtarje tjetër, jo për jasoj që jë mësu shqiptarët ta perceptojnë që ajo është vetëm Republika e Shqipnisë, cila kinëse vetëm e ka të drejten ekluzive që të ketë komtarë. Unë e ku
kom pas rastin që të shoh debatin ku edhe zoti Alil Matoshi ka qenë prezent, edhe mendoj që pas lojës Zvicra-Shqipëria, shumë gjëra janë definu, edhe janë lesu shumë alet. Asnjëherë nuk kom pas është qefti në për debate politike, nga se kom kuptu se nuk ka qenë kohë e pjekur, mi për njëtën kohë nuk më takon asë mu, mu më interesan aspekti sportiv. Mendoj që ka hapsirë që të kemi dy përfaqësuese, apo thjesht dy kombëtar, apo sido që ta quni, në termë nacionale është national team, e na përkthej në qyfo kemë qef ka herë, kështu që do të ketë vend, do të ketë hapsirë për dy, apo edhe si shkëm përmë herë, ndërshë edhe për katër representacione shumë të mira. Albert, qëfar kuadri momentalisht do të përqendrohen, në cilë të futbolist? Ata që janë aktual duke luajtur në për kombëtare, apo ata që janë aktual dhe luajnë në për ligat të ndryshme, skuadrat të ndryshme? Ne kemi një strategji cilën e kemi ndua dhe maherët, kemi pasë mundësin që të para pregaditimi. Thash për fatë mire, kemë lujtë edhe ato lojtë maherët edhe nëse ju kujtojë që gjatë asaj kohës ka pasur dhe letarë cilët ma dje kanë thoi jo edhe representacionet tjera. Është Taneli për shemë e pare cili ka thoi jo representacionet Suedis, është Ardian Gashi cili ka lanë representacionet në Regjis, edhe është këthy ka lujtë për representacionet në Kosovës, është Enisa Lushi, Valdetrama, shumë tjerë, cilët dëshërët i falenderoj për kontributin e tyre. Ka qenë dhe më thosh një hapë shumë e rëndësishëm që duhet të kuptojmë se nuk ka qenë letë edhe për këta letarë që të marim vendime tila. Mirë po për neve, sot do shumë e rëndësishëm dhe më thosh që duhet bazohme në një pjesë tyre letarëve, cilë zakonisht janë të shku shumë jenë për klube tyre dhe kanë kvalitet, po ashtu do të mundohme të shvizohme edhe një bërthamë disa letarëve cilë kanë lojë internacionale dhe të përshëndrohme në letarë të ri, cilë mendoj që mbrana 2-3 vitve do të zbërthejmë, do të jenë ata që bojnë dalime në për klube të tyre. Do të botë një balansim total, dërsa se përket disa letarve cilë përmenën në përmedje cilë të janë duke lujtur edhe ndoshtë në kampionate botërore dhe të lujnë edhe kampionate nashme evropiane tjera. Do të mendoj mirë, mendoj që zhvillimi tyre individual është shumë e mirë në ambientin ku ata gjindën, dërsa duke kuptuar mundësin që gjithë këta letarë do të kanë drejtën të kthehen në Kosovë në momentin ku Kosova të pranohet, atëherë sigurisht në do të ashvizojmë këtë mundësi në kohë dur. Ndërsa sot çdo veprimioni është i harmonizum, i mirë i analizum dhe nuk do të gutemi, nuk do të lëmë që emocionet na bojnë vendime, por vërtet mendojmë edhe të analizojmë cili ekip, cili grup do të kryohet për të kryohet një representacion dur, ku objektiva jonë është kampionatet botërore 2018. Mirë, zotë Vunjaku, qëndrëni edhe matutje me në ndishtin në program, se do t'in kuadrohemi. Pra, për tani, vjen po. Beshtë du mund të lidhë, nëse, s'po du mja më kërë, sinqeresht, po shumë me rëndësi për publikun, sidomos për adhurust e futbolit me theksu një fakt. Me 5 mars, po thuë se mund tjetë ndeshja parë, e misurës kombëtarës Kosovës me një kombëtarë cila do të qoftë ajo. Do të kisha qef me qenë ose Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shembull, ose Shqipnia nuk ka problem, po në këtë rast edhe zoti Bunjoku edhe sigurisht që edhe ju e dini, po e thëmë për hirë publikut, gjithë futbolistët që lujnë në kombëtare tjera e kanë të drejten këtë rast, nuk i pengon kur gjo që të lujnë për kombëtare në Kosovës. Pse po e thëmë këtë? Por arsye se në këto kushte me cila është përnu në Kosova, me lujtë miqësore, nuk i pengon ata që një spektakl të adhurojnë këti populli, Prishtines dhe Kosovës, që ndeshën e parë të startohet me këto yjet, që Kosova e ka të fillu prej këtyne që jënë matë famë shumë Gjoka Shaqiri, Behrami, Berisha, Ujkani, gjithë tjë, do më thonë. Nuk i pengon kërë gjo. Ju e dini, veç edhe një fjali edhe mbaruva. Katalunja, lunë, do më thonë, Pyjol, Fabregas, edhe kërë cili këtë tjetër, Pike, lunë për reprezentacion, misërë me reprezentacion e Katalunjës. Por, jo në datat kërë lunë FIFA. Jo, normale. Absolutisht normale. Mirë po, ata lujnë një kosisht e i mbrojnë dhe në gjyrat e Spanjës. Jënë si dytësor.
Janë si dyqësorë, nuk lënë datën e ekipas. Po, me autorizim, që kjo që po po pikërisht, sepse ti mund bosh antar një konfederate, do të mund letë Kosova të bëjmë me autorizim serbisë. Mi pra jo neve nuk na duhet. Absolutisht. Qele them të mirë, tani, kom pyetjen për zotin Vokri. Nese, a këtë qëli prej futbolistëve, vendos të zhvilloj një ndeshje miqësore, kjo e obligon futbolistin që tani, deri sa zhvillon në këtë periudhë kohore, ndeshje miqësore Kosova, e obligon që ai të definohet statusi i tij, që nuk ka këtu prapa? Kjo është çështje... Tani, si është kjo rregullume me aktet normative të FIFA-s? Ndëgjom, tash nuk janë këtu, kjo është rast tash special tjetër e top. Kjo duhet pikësporit të merret me zyrën ligjore të FIFA-s dhe të sqarohen mirë këto çështje. Edhe sigurisht që edhe Komiteti Ekzekutiv i Federatës së Futbollit Kosovës mlidhen shumë shpejt tashme do të mlidhet për t'i treguar edhe qëndrimet tona, sepse unë mendoj që disa lojtarë këto yjet që ne po ju themi, nëse kanë mundësinë të luajnë kampionatin botëror dhe ndeshje të rëndësishme të tilla, mendoj që etika sportive, unë pej meje, po flas, nuk është... Po supozojm pas kampionatit botëror. Mirë, po tash unë po them, pikësporit duhet të sqarohen me FIFA-n, sepse me qenë na pranu me drejtat plot, atëherë nuk do të kishte qenë kurfar problemi, ata të gjithë, mënyra, nga ona juridike, të gjithë kanë drejt të luajnë të deklarohen. Të deklarohen. Tash, a do të kemë, sepse është një problem tjetër tash. Edhe këta lojtarë, të cilët janë në për klube të mëdha evropiane, të mëdha të vogla të mesme, klubi, për shembull, është i obliguar që ta lëshojë lojtarin me luajtur reprezentacion 48 orë para ndeshjes së reprezentacionit të cilët ai përket. Dhe këtu duhet të sqarohen me zyrën ligjore të FIFA-s, cili është në rastin tonë konkret, cila është zgjedhja që mund të bëhet edhe për të mirën tonë edhe për të mirën e lojtarëve. Dhe kjo do të jetë hapi i parë. Natyrisht që na shpejmohen me mundua, ato se më oprish karrierën, po më janë rënë popullit një spektakël. Unë e pajtona... Që të mos në ndeshën e parë? Unë e po të themë, ndeshën e parë simbolike, si sa dhe ministri, është fest, dhe unë mendoj që ndeshën e parë do të kishte qenë mirë, sepse ashtu edhe ashtu mediumet botërore do të kenë shumë interesim për ndeshën e parë tonën. Po që se ne arrim dhe këta lojtarë që i kemi si përfasus të tonë të denë që kanë qenë edhe këto vitet izolimit, me ndoj që është e mirë dhe e rrugës që ata në qofë se egziston mundësia edhe shumë e vogël ajo mundësit që na ta shfrytëzojmë në mënyrën më të mirë të mundshme për ndeshjen e parë, sepse po të venin gjithë këta emra në ndeshjen e parë, spaku në ndeshjen e parë, pastaj nuk është me rëndësi, sepse kjo është më shumë simbolike dhe fizike. Ekziston një problem, sepse shumica ndeshjeve miqësore caktohen me muaj e muaj më herët. Dhe ta zëm, ta marrëm një shembull, shumica e lojtarëve të Kosovës që luajnë për kombëtare të tjera, një pjesë e madhe atyre prej më të mirëve janë përqendruar në reprezentacionin e Zvicrës. Zvicra me datën 5 ka kohë gjatë që ka caktuar me lojën me Kroacinë. Sigurisht. Dhe tani nuk është më vetëm çështje e raporteve me FIFA. Ne e ka 2 vjet. Absolutisht është çështje edhe raporteve me kombëtaren e Zvicrës. Për shembull, sikur ne t'i ftojmë Gjakën, Shaqirin, Behramin, tjetrin, është problematike që ata ta pranojnë një gjë të tillë, sepse megjithatë edhe ndeshjet miqësore nuk janë vetëm lojë reviale, po janë lojë. Jo, janë me protokoll, janë zyrtare faktikisht. Në nivel kogjat nol. Dhe kjo është problemi dhe rosti Katalonis që të cekët ju është ndryshe, sepse ato janë më shumë lojë reviale, të cilat luhen në data të caktuara kur do që i autorizën Federata Spanjolla. Ju preashtuat mundësia që ju të luni jash datave që i ka FIFA? Êshtë shiku edhe ajo mundësi? Po, nuk është... Që të përfituat, dishka për shemë? Unë e për shemë, tash... Ajo është e mundshme. Që nga të zhvillojmë, nuk nga pengon kërkosh, se nga e kemë lejën, do më thonë. Tash, në qërës është në ndo një rast, pe i rastin rast, i mirë, po... Sigurisht që në do të shqyrtojmë dhe... Pse jo, me posë ndeshje edhe ma shumë mirë, po mendoj që është me rëndësi që është edhe kjo.
notat e FIFA-s. Shumë e rëndësishme. Po shumë e rëndësishme. Si jemi bashkë me krejtë buar. Absolutisht. Pavarësisht që në fillim do të kemi pengesa të tilla. Do të bëjmë vetëm një ndërprerje të shkurtër për të dëgjuar edhe nën kryetarin e Federatës së Futbollit të Kosovës, zotin Jovic. Predrag Jovic, çka thot ai për vendimin e FIFA-s? Ta dëgjojmë kthehemi në studio. Që thënë drejtën nuk kom prit me pas që përmend që një impact tjilë që do mos jo nga mediat botërore, ju dini çfarë ngjarje të mëdha sportive ka qenë, po nonën tjetër për përdori mikrofonin ju edhe të falenderoj edhe kreun e Federatës Botërore të Futbollit, i cili ka pas jashtë zakonisht shumë punë dhe probleme dhe ka nda një kohë konsiderushme për njëve. Raportimit para FIFA-s dhe balafacimit me palën sërbet, dorën zamë kësa ere ka qenë pak i mundim shumë, mirë po në fund të përmleje dhe Zoti Blatter tha që është më nësi që Kosova të luj futbol me reputacionet a, pas taj do të shumë dhe kë proces do të avlojnë në të mirë. Pra unë e shohë që më rëndësi një element, e para që nuk pytet më Federata Sërbe për ndeshjet miqësore, pa kur farmiratimi, dhe dyta që do të kemë drejt luim me përfaqësuset A dhe gjitha grupë moshat dhe gjinit edhe me futbolin e femrave, dhe e treta do të kemë të drejt të luim edhe me 209 për post të Balkanit me gjitha shtetet tjera edhe që nuk ka njohë Kosovë. Po ja mislim da je ova odluka FIFA prvi korak, znači ka... Mendoj se ky vendim i FIFA-s është hapi i parë drejt ndërkombëtarizimit të futbollit të Kosovës dhe është dashur të ndodhë shumë herët, sepse ne e meritojmë, e meriton rinia jon dhe e meriton Kosova, që një ditë të bëhemi edhe antar të familjes futbolistike të botës. Unë personalisht shpresoj që me 10 mars të marrim lejen për antarësim të plot, sepse Kosova është shtet, prandaj shfrytëzoj rastin të i bëj ftesë komunitetit serb që të bëhet pjesë e jetës futbolistike të Kosovës, sepse Republika e Kosovës është shtet ynë i vetëm, dhe një ditë ne do ta veshim edhe panelën e reprezentacionit. Ne është i hap, dhe të hapave tjerë që do të bënë Federata Futbol Kosova dhe të pranimit plot. Sigur se ne nuk do të ndalmi me këte, do të fillojmë të hartojmë dhe strategji tjera në mënyrë që Federata Futbol Kosova të jetë e pranuar ndërkombëtarisht në këto dy mekanizma ndërkombëtar, me gjithë ato pengesa që ka statuti UEFA-s, por me gjithë ato besojmë ne, shpresojmë dhe besojmë që do të gjenden forma të ndryshme që Federata Futbol Kosova të jetë e pranuar ndërkombëtarisht në këto dy mekanizma ndërkombëtar. Ky vendim, mendoj se është i mirë se ardhën jo vetëm për Federatën e Futbollit, por edhe për futbollistët dhe për menaxherët, për gjithë ata të cilët konsiderojnë se futbolli i Kosovës po e thyen një farë akulli, po e thyen një farë izolimi shumë vjeçar. Radio Televizioni 21 fton të gjithë shikuesit në Zvicër dhe në Gjermani të cilët përcjellin programin e Radio Televizionit 21 përmes rrjeteve kablore që të paraqiten në numrin e telefonit +381 38 24 15 25. Radio Televizioni 21 ju falenderon për mirëkuptimin. Kthehemi të nderuar shikues në studio dhe pak minuta do të jemi me emisionin Argument Plus dhe tani do t'i kthehemi një çështje tjetër, çka thonë njerëzit, kanë filluar vesh t'i thurin ëndrat e tyre, se si do të duken edhe fanerat, se si do të duket përbërja e parë, se si do të duken edhe shumë modalitetet e tjera që kanë të bëjnë me reprezentacionin e Kosovës. Çka thonë Bajra? Në fakt Facebook tashmë është bërë pjesë e secilit prej nesh trollin individet që nuk e përdorin, është krijuar një fanpage. Si është krijuar një fanpage asept Kosovo in FIFA and UEFA prej disa entuziastëve të reprezentacionit të Kosovës, në cilin njerëz kanë mundësi të shpalosin mendimet e tyre se cilët lojtarë duhet ftohen. Madje entuziastë kanë shkuar as larg sa kanë krijuar edhe dizajn të rreth panelave, do të shohim tashmë ky është dizajni i panelave që do duhet përdoreshin paraqitet jashtë Kosovës. Kto janë? Po mirë, ai pëlqen, ai pëlqen lojtarët këto. Ai pëlqen lojtarët është diçka tjetër apo vjen çfarë? Postuar prej momentit kërë në të simbolë shtetërore, atëherë sigurisht që një mund të bëjmë edhe me tender publik. Kjo është bërë me... E tamë në njuza këtu e kemi fokusuar. Në shpime në njuzajt, këtu është bërë një posteri, disa prej ujeve të futbolit kosovar që luajnë aktualisht jashtë, kanë shkuar edhe më ljarë, kanë postuar në Wikipedia. Wikipedia është njëra prej burimeve më të njohura në internet në botë dhe është 23 futbolistët e mundshëm të Kosovës, pjesë e cilët janë Etrit Berisha, Samir Ujkani si portier, pastaj në mbrojtje Lorik Cana, Taulant Gjaka, Ermir Lenjani, Mergim Mauraj, Loret Sadiku dhe Ilir Berisha.
Në mesfush përparim e temaj, Migjen Basha, Amira Brashi, Shkëlzen Gashi, Alban Meha, Vullnet Basha, Valdet Rama, Granit Gjaka, Valjon Behrami, Adnan Januzaj, kurse në sërnë Gjerdan Shaqiri, Besart Berisha, Ahmet Januzi dhe Fatos Beqiraj, kanë shkuar atëtarë, sa që u kanë përsaktuar edhe numrat në panela. Qfar pesari dhe të gjithë kërë? Në një bised private me selektorin Bunjaku, para disa ditë, shtasë tash se cili do të bëhet trener, kam edhe një mdheqën se si do duhet filloj ndeshja. Selektori Bunjaku, jo mi sigur se po e shë, kjo është një mdheqën se si kanë postuar njerës të Samiru Ikani në port, qendrët mbrojtës Lorik Cana, në kratë të ti Emir Lenjani dhe Mergim Mavraj, Shkodran Mustafi është në kraun e djathë, Mustafi me sa kam informacion është të rindur në Macedoni, se do qoftë është futbolist i Sampdorjas, në kraun e majtë Valjon Behrami, një mesfushë ëndrav dhe të ishte kjo me Januzajnë, Shaqirin dhe Migjen Bashën, në sëlm Granit Gjaka dhe Bunjaku në fakt Gjaka luan pak të me të rhequr, me që thatë kjo nuk është, ndo një problemi madhë, ka dhe dizajnë tila që paracjesin Shaqirin me fanelën e reprezentacionit Kosovës. Pastaj fanela Januzajt me numrin e ti dhe me një mbishkrim po Kosovës. Kemi dy futbolistë që kanë konfirmuar se do të kthehen të luajnë për Kosovën, është Lloret Sadiku, i cili në disa prononcime ti i ka thënë jo, tashmë në njërë definitive reprezentacionit suedez, dhe është Valjon Berisha, futbolisti që gjithë e pa me 7 qershor duke luajtur kundër Shqipërisë për Norvegjinë, edhe ky ka deklaruar hapur se do të kthehet për të luajtur për Kosovën më një herë, kurse fotografia në fund është se si do duke një 11-she e Kosovës nëse do të paraqitej e bashkuar në një ndeshje. Është e tretë Berisha, Granit Gjaka, Valmir Berisha, sensacioni më i ri shqiptar në botë, tashmë është transferuar te Roma. Valjon Behrami, Adnan Januzaj, Gjerdan Shaqiri, Valdet Rama, Migjen Basha. Ekipi ëndër, ja? Taulian Gjaka dhe Lorik Cana. Lorik Cana kapiten është. Ekipi ëndër. Për tyre, këto janë disa prej atyre që kanë postuar njerëz në Facebook, në këtë fanpage-in Accept Kosovo in FIFA and UEFA, dhe ata djem që kanë krijuar këtë vërtet punojnë pa pushim edhe ka nevoj për përkraja dhe më të madhe për njerëzve që e përdorin Facebook-un. Faleminderit, Bajram. Dhe tani, filloj njerëz, pra të thurin ëndra, të thurin mirë është kjo, sepse ma të epre të shplitet për sport se sa për politikë dhe për një qëst harrot politika dhe meret masa me futbolin. Objektivisht, Kosova, me sa unë kom informata, vetëm në ligat e para të shteteve evropiane, i ka burafësisht dy ekipe. Dëmonë, 24 që luin, dëmonë, standartash është edhe ky djali i ri që po luin të Bayern me Shaqirin Yllis Allahu, për shembull veç prej dhonave del ishte Eintracht Orhan Ademi, po ashtu i Kosovës. Pastaj, këta dy i përmenën që kanë thonë veç mesajnë e po që do të luin me knashti për Kosovën, po mësarojmë se në për klubet në paradigmi të klubeve të Evropës ka shumë tri që janë, dhe më thonë, super yje, po që janë të moshës që pikrisht ata mund të luin nesër për Kosovën, në është edhe një kampionatar shumë botënorë, pse jo 2018. Këtë vit UEFA ka filluar edhe ligën e kampionëve për grup moshën deri në 21 vjeçare dhe golin e parë ka shënuar Sinan Bitychi në Manchester City. Edhe ajo është pjesë e Manchester City, dhe është njëri prej sulmuesve më të dalluar tek trind në Angli që luajnë. Është interesant që një lojë shumë e madhe tani zhvillohet tek Januzaj se do të jetë te Bruksela, te Belgjika, do të jetë për Shqipëri, do të jetë për Kosovë, gjithçka tjetër. Unë nëse kam në lidhje telefonike jeton Morinën nga Bruxelles, atëherë do të kisha bashkëbiseduar me te për të kuptuar çka flasin në Bruxelles lidhur me Januzajn, por jo vetëm për Januzajn, por edhe për futbollistët e tjerë, sepse aty kishte po ashtu një vështirësi të shkrimeve dhe të opinioneve të ndryshme, dhe duket se e kemi në lidhje. Mirëmbrëma, nëse po dëgjohemi jeton. Derisa të lidhemi me të, mund të shohim edhe disa prej shkrimeve të mediave të ndryshme që i kushtuar Januzajt ditën kur Kosova është pranuar, dhe në cilat thuhet se Januzajt tashmë ka pranuar luajtur për reprezentacionin e Kosovës, është ky shkrim i një websajti të njohur turk, në cilin thuhet se Januzajt ka vendosur që të luajë për reprezentacionin e Kosovës. Turqia është një prej atyre reprezentacioneve që ishte futur në kombinim për të marrë shërbimet e futbollistit të ri të Manchester United. Kalojmë prej Turqisë në Bruksel, se duket tani e kemi lidhje telefonike me Jetonin. Mirëmbrëma, Jeton. Mirëmbrëma. Na thuaj çka ka të re, çka thuhet në Bruksel rreth Januzajt? Ku do të spostohet ai? Po së pari lajmi në senën se dia FIFA rreth lejimin të Federatës Futbol Kosovës që të paracitet me komtarët e veta, me përfasur dhe veka, bëzu një interesim të jashtë zakonshëm, një interesim të jashtë zakonshëm në mediat e këtushme.
atë mediat citojnë dhe vazhdojnë duke thënë se përveç atë drejtës juridike, Kosova e pranua në FIFA fal edhe vendosmërisë, kemgullësisë, pafyshmërisë së ndryshme, të krejut e Federatë Futbolit Kosovës, Fadil Vokri, citoj si që thonë ato, legjendë se futbolit të i shtetit tani me të vdekët Jugoslavë, dhe institucionën të shtetit të ri balkanikë. Media të ndryshme, për shkak të gazetës Hetplast News e Belgjikës, ndër të tjera, e citon se 13 janari në një farë forme nuk është aqikzuar për Belgjikën për arsye se shteti i ri ballkanik në Evropën Jugrindore ka fituar të drejtën që të zhvillojë ndeshje zyrtare me ekipet tjera, me ekipet të gjitha shtetet tjera miqësore, përveç me ekipet i shtetit Jugoslavis dhe Jonuzaj, gjasat e mëdha i kaqit të luaj për këtë kombëtare. Ndërkaq gazeta tjetër prestigjioze, gazeta Van Andrepen, e cek ndër të tjera se në rast që mban premtimin babaj Abedini, Jonuzaj i tha Belgjikës, citon bye bye dhe shkon në Kosovë. Gazeta tjetër, Hetland News Blatt, ndër të tjera e cek se Kosova gjasat e mëdha ka që të merë pjesë edhe në kualifikimet e botërorit 2018, për arsye se në Evropian 2016 tani me nuk është në vazët, është Gjibraltari po, por Kosova jo. Thash, interesimi i jashtë zakonshëm. Gazeta Standard e titullon titullin Lajm i keq për Vilmoc. Kombëtarja, me tutje vazhdon kombëtarja e Kosovës, arrin që të falë këmbullësise FFQS, Federatës Futbollit të Kosovës, që të pranohet me të drejta të plota në zhvillimin e ndeshjeve miqësore. Por kjo, që shtonë këtu, është derë e vogël drejt sportës së madhe të nënkadrimit në FIFA. Në një gazetë tjetër, Sport, Holandë, Belgjikë, që dele përbashkët, ndër të tjera thuat se janë ta kufizime të vogla, rrëfime dhe simbole. Po këto kufizime janë shumë të vogla për falë zhblokimit si shtuat të futbolit të Kosovës tani e 23 vite. Nga viti 1991, kur Federata Futbolit të Kosovës u nda nga e ashtu qujtra futbol të Kisave Jugoslavije. Sa është në original, sepse dhe këta belge e thot në originalet e. Jeton, faleminderit shumë. Suksese juve në Bruxelles, ne kthehemi në studio. Dëgjum pra jo vetëm Bruxelles. Sa belgo-holandeze cek deklaratën e babait të Adnanit, Abedin Jonuzaj dhën koavizionit, në cilin ai faktikisht vetë ka premtuar se momentin që Kosova do të pranohet, Adnani do të luajë për Kosovën. Çfarë do thotë kjo për federatën, gjithë kjo vërshëri, gjithë ky interesim që të vinë të luajnë? Është kjo mund të merret si një moment euforik? Jo, nuk është të moment euforik, mirë po këtu janë të menduara mirë, ne kemi dy rastet e para që ka ndodhur, dhe edhe pse janë ndeshje miqësore, ata kanë shprehur vullnetin që të vinë dhe të luajnë për stacionin e Kosovës. Kurse sa i përket, mu më vjen mirë që disa konkludime që i patëm këtu bashkarisht, do unë efekti i vendimit të FIFA-s, më së miri të ju reflektua dhe nga fjallët e këti komentatorit të juaj nga Bruxelli, do unë, e po sa që ishtë në përmediume tjera. Oshtë të vërtet që pikëspori, që përmenëm edhe lejtar tjerë të ri, Bajrami që i shtjellaj, në website-in tonë, dikun i kemi, dikun ka 90 lejtarë, që janë jashtë. Qfarë asjeti futbolistik Kosovë? Që mojmë evidencat dhe që gjithni kanë shprej dëshirën të regjistruar dhe i kemi gjithë ata që 3-4 vjetë duke i për cilë anë e këndë Evropës, po sasërisht u përmenë në diso jam në këtu në dëshirën që i kemi dhe 3 talentë shumë të mëdhaj, Lezri Tajet, jo 3 në Bazet. Dhe mojnë ata... Ata jënë... Êshtë interesant, bazeri e tregimin vete për botën shqiptare. Kështu që, dhe mënë, ka një material të mirë, që pajtuo me dhënë, që mund të bëjmë 2-3 repsatë. Me siguri janë spakun 20 momentalisht që lujnë vetëm ligën e parë, Superligën e Zvicrës. Nëse im lehëm gjitha ekipet, s'ka më ekip Superligë po thua e se ka një shqiptar të Kosovës, ose të lindur atje, ose të shkuar si shumë si foshnë e Bazeli, është pa të shumë historie vete. Zdë një se këto ndeshe njësore kanë kostën e vetë. E kanë kostën e vetë. Dhe kostën nuk është gjitha që e vojë. Saj po këtë tina super talenti që po i thujnë, po këtë tashmo super, sa është vesh talent, po është profesionist i vërtet, janë unë zaj, unë po menoj se nëse flasëm racionalisht, këtë do të merë lejët atë dhe këtë ka me lujtë për Britaninë.
domethënë. Po anë. Si mund të çast vjet dhe nuk e ka shprehur atë vullnet dhe legalisht smunë të bëjë më shtatë. Nëse është pyetje, nëse do të jetë pyetje Belgjika. Ky mendim ndanvias nuk është pritur mirë, ka pas refuzime edhe nga lojtarët anglez. Po, nëse është pyetje vetëm Belgjika, Turqia ose Kroacia, madje dikush ka spekuluar që edhe Serbia është interesuar me kutatione, unë besoj që ky djalë ka me zgjedh shtetin e Kosovës. Mirë, po janë disa me të cilat ministri veç në maherët i diskutoi. Ne kemi shumë probleme. Kemi probleme me infrastrukturë, kemi probleme me klube, me akademitë klubeve, që këtu i bi bara gjithni shtetit, do më në ministrisë për kalce, që të investojë, subvencionojë klube që kanë akademi, sepse aty përgaditet edhe psikikisht, edhe në kuptimin e etikës profesionistit, edhe duhet definitivisht një edukim qytetarë për këta djelë tri që e të thojnë jo dhunës, jo huliganizmit, sepse në për këto terenet tona mjera, ka ndodhë ja kanë zirë sytë njëni tjetërit, dhe më hanë, edhe rohje masive ku ta dihune. Mirë, po problemi është që investimi në këto tri segmente, po thamë, një infrastrukturë që përmenë një ministri, ju e dini, për 28 nëndorë, 100 vjetorin e pavarësi, Zoti Berisha ishë kërë ministri patë përmtu një stadium olimpik në Shqipni edhe nuk e majti fjallin. Ta shëtutje Shqipnia ka problem që e ka përthujse ndalume prej UEFA-s për të zhvillu ndeshje ndërkombëtare. Por arsyt standardeve. Po ashtu të njëtin problem do të kete edhe Kosova. Mos harojmë se vitin e kalum me sa di ose gjatë fushatës edhe këtu në Prishtin ka po Zoti Mustafa ka përmen një ide që mund ndërtuar një stadium olimpik e tira tira. Po, kjo me gjithat mbetet pun e shtetit në bashkëpunim ose në co-production që i thërin këta me biznesin privat, po na fatkeshtisht nuk kemë në biznes që investojnë qa shumë klube e me imorë vetë kam të njemi halo dveqen, po me ndaj klubet e planionit. Jemi në mbyllet e emisionit. Shtu që une po thëmë që perspektiva, po i saj përket talentit edhe dashnis, po lojnë e futbolit, Kosova është në kalli. Po, unë thashtë se këto ndeshe emision organizimit tëre kanë kostë. Po, e vërtit edhe. Edhe jeni vjaqen ty të përbërën. Ma modë është kostëja e mungesës mundësive dhe izolimit, shumë herë se zohë kostë e realizimin ndeshjeve. Unë më vjen mirë që kur flasim për sportin, kemi që ka me thonë të tri vitën. Kemi që ka me thonë në gjitha fushat, për edhe për sojë përket investimit të qeverisë. Nëse e marëm një krasim të bugjetit për sport, para tri vitësh dhe tash, dhe po flasë para tri vitësh me qenë se kam përgjësime vol vetëm për mandatin kër jam e mru, ne kemi një rritje prej gatë 200%, jo 100, po 200%. Kjo vlenë edhe për pjesën infrastrukturës veçanërisht, por edhe vlenë edhe për pjesën e subvencioneve, dhe normalisht është krejtë e kuptueshme që Federata e Futbollit në vazhdimësi ka qenë thuaj gjithmonë federata që ka pasur mbështetjen më të madhe, jo pse të tjerat që janë mbështet, sepse ju e dini që janë mbështet gjitha federatat pa absolutisht përjashtim, por për faktin që vetë natyra e sportit e ka kostën pak më të madhe. Kostoja, pa dyshim që do t'jetë e madhe, qoftë për ta dërgu komparën, apo reprezentacionin, apo përfaqësuesin, si do që t'i themi, për të zhvillu një ndeshje në një vend tjetër, apo edhe për të qenë një koqirë, por për përsëris. Shumë me madhe ka qenë kostoja e izolimit, sëso kostoja që ne duhet ta investojmë për ta kriju këtë mundësi për sportista të. Atëherë, në fund fare, nuk dëshërej që të dalim nga studje, nëse nuk themi se me këtë në lumë Kosovë me datën 5 mars. Kja pritit nga gjithë e audiencë, du t'jepë një përgjegjë. Përgjegjë? Përgjegjë du t'jepë. Shukurë që na jemë duke hullumtuar tregun. Ju e thate dhe vetë që shumë komtore dhe përfasu se i kanë veselujt e aranjuara. Dhe është vërtet shtirë mirë, po ne do të bëjmë të shmos që është e mundur që të zhvillojmë dhe ishi ju e përmend edhe ishu së faruar. Po merim pak me parashikime, Holanda, mbetet edhe më të upë të opcion? Nuk e di, unë... Me sot di unë e kokë në eko të... Nuk kokë në një uri, unë falemderaj shumë, që po mi trekon në eko në rame të upë. Jo, sinqeresht është me dërtet për neve ka rastis që është në periut shumë e shkurë dhe ta themi, janë edhe kriteri lajmërimit 21 ditë më herët,
edhe periudha e shkurt, edhe planifikimet që shumica dërmuese e reprezentacione votërore tashme vetëm i kanë bërë ne atë ditë me kryetarin Vukrri, kur kemi qenë, domethënë gjatë gjithë kohës komunikim pramtë pas takimit, edhe ndoshta më një herë pas diskutimit 5 minutësh për konkluzionet, tema e parë ka qenë me kom bolhujm. Dhe unë vetë kom hi, kom shiku kalendorin e FIFA-s edhe i ke diskutojshim dhe levën që kjo është në zonë, kjo është në zonë, në zonë. Unë e po e përsëris. Për mendimin tim personal, kjo është një vendim që do ta marrë Federata Futboll dhe ne do ta mbështesim 100%, por për mendimin tim personal, sot është më e rëndësishme të zhvillohet një ndeshje me 5 mars, se sa me kënd apo kundër kujt do ta zhvillojmë për ndeshje. Dhe po ashtu, prioriteti edhe i federatës, në çka ne i mbështesim, është që ndeshja zhvillohet në Kosovë. Por në fund fundit, nëse nuk do të ketë mundësi për 100 arsye tjera, jo për arsye në infrastrukturës, por për arsye që ndoshta ato reprezentacione që do të jenë në dispozicion, do të kenë kërkesa që ndeshja zhvillohet në një shtet tretë, ose të na thirrën si mysafir, prapë besoj që dhe ajo është më e rëndësishme, sepse kudo që të shkon, reprezentacioni i Kosovës do të jetë interesimi jashtëzakonisht i madh i mediave ndërkombëtare dhe do të jetë një kontribut shtesë për të lobu për kërkesën tonë drejt të antarësimin e plotë. Mirë, atëherë duke përfunduar ju falenderoj shumë që ishit pjesë e emisionit të sonte me argumentues. Faleminderit shumë. Do të jam këtë video rreth 2 minuta që përmban aktivitetet e reprezentacionit prej 2007-s fitores ndaj Arabisë Saudite. Kohën kur selektor ka qenë Edmond Drugova, pjesë e reprezentacionit ka qenë edhe Besnik Kasin atë takim, Besnik Kollari. Po, pasta këto janë aktivitetet tjera. Çfarë interesimi që ka qenë Kristian Nushi. Përndeshe, prandaj rikthehet edhe ky interesim dhe urojmë që ndeshje të tilla të kemi sa më shumë të ndërruar shikues, ky ishte argumenti plus. Mirupafshim.